Okay, shohim në wall një lloj kronologjie të masakrës sotme për të kuptuar më saktësisht çfarë ka ndodhur. Ka qenë mesditë, 12:15 minuta, Dan Hutra në një makinë Benz të zi me targa 531UK me një kalashnikov dhe thik, brenda saj është ndalur në zonën e Astirit. Përballet me Mariana Gurakuqin, të cilës i kërkon lekë, më pas e plagos me thik. Ora 12:30, pra 15 minuta më vonë, Dan Hutra ka ekzekutuar me gjak ftohtësi me Blute Hysën, 30 vjeçe, motra e ish bashkëtuesës tij dhe Hasime Dafkun, 30 vjeçe, e fejuara e vëllait të ish bashkëtuesës tij. Të plagosura kanë mbetur Elena Hysa, 35 vjeçe, ish bashkëtuesja, si dhe Kujtime Hysa Elma, e ish bashkëtueses së tij. Ora 13:00, pra vetëm 30 minuta më pas, nga ngjarja e dytë. Pas ndali makine në zonën e Kamzës, Dan Hutra pyeti një banore të zonës se ku ishte shtëpia e Vladimir Kurtit. Më pas ai ka hyrë në banesë ku ka hapur zjarr në drejtim të 31 vjeçares e Tleva Kurti. Ora 19:00, policia njofton se ka vënë pranga autorin e dyshuar të vrasjes së tre grave dhe plagosjes së tre të tjerave në Paskuqan dhe në Kamzë. Okej, Çodi. Sigurisht do bëjmë rindërtimin e ngjarjes bashk, po dua të kuptoj më tepër rreth momentit të ndalimit, arrestimit. Kemi të dhëna ku është ndaluar, në Shërëthana është ndaluar, ku ka qenë i fshehur për 7 orë me radhë? Kanë qenë orë të gjatë atencioni, në fakt, rreth 6 orë, nga momenti që ka kryer edhe vrasjen e fundit në Kamës. Nuk ka bërë rezistencë, fakt në momentin që është ndaluar, ka patur tentativa me sa duket për të dalë jashtë Tirane, por më pas është vënë pranga dhe që tashmë do të përballet me drejtësinë. Si ka arritur që policia të bjerë në gjurmët e tij? Po, ishte një njerëz që kishte bërë 16 vite burg më përpara, sapo kishte dalë, kishte rënë sërish në burg, gjatë kohës që në atë pak kohë lirie kishte kryer disa vepra penale rradhasi. Një personazh i cili nuk kishte para, sepse për të jetuar në Arati do duhet të kesh para. Dhe ditën e sotme njërën nga gratë me të cilën ai kishte patur një lidhje intime, tentoi t'i merrte shumën e parave dhe më pas kreu dhe masakrën dhe ngjarjen e Kamzës. Kështu që ishte një njeri pa mbështetje, një njeri gjakftot, serial killer do ta quaja, pra i kryente me përpikmëri veprimet e tij, mbante mlef, sepse të paktën në vrasjen e Kamzës është e provuar që vetëm për shkak një betimi që kishte bërë brenda në burg dhe unë do të rrëfej pasaj detaje, shkoi e gjeti dhe e vrau. Kështu që duke mos patur mbështetje, sigurisht, ku ka vrasje të grave, ku ka vrasje në seri, ka dhe një mlef nga qytetarët dhe të gjithë janë të prirur, janë dhe të tmerruar. Për shembull, imagjino, kur ne lëvizim nga njëra vendngjarje në tjetër, njerëzit ishin të stresuar dhe kishin ankth. Mos vallë do gjej një grua tjetër të radhës me cilën ai ka inat apo mlef dhe do ta vrasë. Dhe mendoj po patjetër, plus që ka edhe teknikat policisë, përgjimi i gjurmimit celularit, fakti që në një farë mënyrë dishin ato vendet e ngushta që ai frekuentonte etj. Me radhë, kështu që në këtë mënyrë kthehemi tek ndërtimi i masakrës si asaj që ka ndodhur ngjarje. Si ka nisur kjo ngjarje që e tronditi kaq shumë kryeqytetin sot? Do ta nis pak ndryshe. Fillimisht u dha njoftim që në zonën e Paskuqanit kishte të shtëna me armë dhe kishte viktima. Ishin të dhëna kontradiktore sepse krimi kishte ndodhur brenda rrethimit, pra në një farë mënyrë brenda banesës. U dha më njëherë njoftimi që Dan Hutra rreth 35 vjeç ishte njoftimi i parë, kishte lëvizur me një automjet tip Benz dhe ishte larguar nga vendi i ngjarjes, por ajo çfarë policia nuk dinte, ishin kontradiktore raportimet sa i përket se kush mund të ishin viktimat e plagosurit. Sepse kishte raportime që thoshin është vjerri, ca të tjerë thoshin që shkunati e tjerë me radhë. Pra ishte një kakofoni informacioni. Filluan të sqaroheshin detajet një nga një dhe u kuptua që autori i dyshuar i kësaj ngjarje, Dan Hutra, 40 vjeç, kishte dalë vetëm rreth 16 ditë përpara nga burgu, ku ishte i arrestuar për dhunë familjen ndaj ish bashkëtueses, me cilën kishte patur konflikte të forta dhe unë do të lexoj pjesë nga vendimi i gjykatës. Kishte shkuar për të sqaruar atje dhe kishte qëlluar në drejtim të saj. Elena Hysën e lat plagosur bashkë me nënën Kujtime, ndërkohë që me Vlute Hysa që është motra ish bashkëtueses dhe Hasime Dafku që është e fejuar e vllait të ish bashkëtueses mbetën viktima. Në momentin që filloi të sqarohej ngjarja e parë, ne kishim një raportim në News 24 që një tjetër grua ishte gjetur e vrarë në Kamës dhe një tjetër grua kishte vajtur e plagosur në spitalin e traumës, që në pamje të parë të trija ngjarjet nuk kishin lidhje me njëra tjetrën. Dhe dukej sikur ishin ngjarje tërësisht të shkëputura, por në thelb nuk kishin autor. Dhe ku ngatroi kjo histori? E para ngatroi sepse ngjarja e parë nuk ishte një, pra gruaja e parë rreth 40 vjeç nuk ishte plagosur me armë zjarri.
ishte e dëmtuar me fik në dorë, ndërkohë që ngjarja e fundit ishte një vrasje në banesë dhe rezultonte që motra, pra viktima ishte motra e një të dënuari me burgim përjetshëm për një vrasje të një biznesmeni gjatë një tentative për të grabitur marketin e tij dhe kishte plagosur edhe gruan e biznesmenit. Dhe instinktivisht policia shkonte drejt një piste që mund të kishte ndodhur për motive hakmarrje për shkak të ngjarjes më pashme. Çfarë ndodhi? Një burim më ka informuar dhe më ka thënë që gruaja e cila u identifikua me emrin Mariana Gurakuqi, 40 vjeç, nga Korça me banim në zonën e Yzberishtit, kishte patur një lidhje intime me Dan Hutrën, ai u kishte thënë hetuesve që ai ka mbritur në shtëpinë time, më ka kërkuar para, është përleshur me mua, më ka dhunuar dhe më ka ngulur thikën në dorë. Pra e ka denoncuar Gurakuqi? Në momentin e parë, po, por ideja është që ishte aq e shpejtë ngjarja, pra bëj fjalë për një harë kohor prej 15 apo 20 minutash. I leduam, po. Domethënë, dhe akoma nuk e kishte, sepse ajo kishte shkuar, kishte marrë ndihmën e parë mjekësore dhe policia ishte duke bërë veprime pa e ditur që do të lidhej me ngjarjen e Paskuqanit. Në momentin që ajo ju identifikoi autorin e dyshuar të ngjarjes, rezulton që të njëjtin autor u identifikuan nga familjarët e viktimave edhe në zonën e Paskuqanit. Pra, të dyja ngjarjet, ajo e Astirit dhe ajo që ndodhi, që kishte ndodhur pra masakra në Paskuqan, u lidh në mënyrë direkte. Tani çfarë ndodhte? Ishte historia e Kamzës, si u lidhën? Si u lidhën? Në momentin që un kam raportuar për këtë ngjarje, një burim më konfirmoi dhe më tha, të tre plumbat e Kalashnikovi që kanë në trup Etleva Kurti, 31 vjeçare, më ngjajnë, të paktën në një vështrim të parë dhe çfarë un si ekspert i vjetër dhe me përvojë kam parë, janë të njëjtat me ato që kam sekuestruar në Paskuqan. Dhe un kam thënë që viktima është motra e Vladimir Kurtit, Vladimir Kurti është i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e Avni Bucit, më të kërkoj shumë djesë, do duhet ta konfirmoj Agim Bucit, sepse ka Agim Bucit gjatë një tentative për ta grabitur në marketin e tij dhe plagosjen e bashkëshortes, ka qenë një ngjarje shumë e rëndë, ndodhi në sytë e fëmijës së mitur dhe çfarë ndodhi? Sapo un kam mbaruar raportimin, më ka telefonuar nga burgu i sigurisë lart Vladimir Kurti, i cili ishte poçante me të madhe dhe nuk po arrinte të më shpjegonte çfarë kërkonte prej meje. Ajo është motra ime, e ka vrarë Dan Hutra. I thash, si e ka vrarë Dan Hutra, si e lidh ti këtë ngjarje dhe pse? Momentin tha që un kam dëgjuar ngjarjen e Paskuqanit, tha, dhe doli emri autorit të dyshuar. Un tha, me njëherë kam telefonuar motrën time, tha, motra ime është e martuar, ishte larguar nga shtëpia e bashkëshortit sepse ai jeton, ishte larguar në drejtim të Francës për të jetuar dhe kishte shkuar të jetonte me nënën, pra me nënën e saj. Dhe në këto moment tot nuk po më përgjigje dhe unë ka marrë gjithë pjesëtarët e familjes dhe askush nuk përgjigjet. I thash përse e ka kryer këtë vepër dhe më lër të lutem të regjistroj sepse publiku nuk do të më besoj. Ne tha kemi patur konflikte shumë të forta në burg, ai ka tentuar të më vrasi këtu brenda, ka tentuar të më vrasi jo vetëm mua, por edhe persona të tjerë sepse ishte shumë agresiv, madje edhe të dënuar të tjerë janë duke dëgjuar këtë bisedë dhe kërkojnë bëjnë thirrje që familjarët e tyre dhe i kanë telefonuar të mos dalin, sepse mund t'i vras, duke qënë sa i është tashmë në arati. Në këtë moment që unë kam publikuar këtë reagim të vllajt, policia më ka kontaktuar dhe ka kërkuar të di arsyen. Policia në fakt kishte patur dhe një dyshim, sepse një vajzë e vogël 6 vjeçare, kishte shkuar, kishte takuar policinë dhe i kishte treguar të gjithë identikitin, pra paraqitjen fizike të autorit të dyshuar dhe kishte thënë, është një person pa flokë, relativisht i gjatë dhe ka pak mjekër. Kur ata i vun përpara foton autorit të dyshuar, ajo identifikoi. Dhe të gjitha këto fakte u lidhën dhe ndaj zoti Vocaj në fakt falenderoi dhe median sepse realisht ishte një nga ato raste ku media kontriboi për zbardhjen e kësaj ngjarje. Ne mund ta dëgjojmë? Do ta dëgjojmë tani një pjesë është telefonatës. Është një bisedë e tensionuar dhe ta dëgjojmë pak, ta dëgjojmë pak. Është një bisedë e tensionuar sepse imagjinoni një situatë që un po merresha me shumë ngjarje një herë ditën e sotme. Kam qenë të tronditur sigurisht kur ma tha. E kam regjistruar atë bisedë sigurisht mbase jo brenda gjitha standardeve profesionale, por e kam regjistruar për t'i thënë opinionit publik që kjo çfarë un po deklaroj bazohet pikërisht në këtë bisedë. Më pas i kam thënë të lutem më telefono më vonë, ai kishte vetëm një merak, ta sqaronte, thoshte që nuk duaj që motra ime të varroset me njollë, nuk ka patur asnjëherë lidhje me styre. E vetmja, domethënë, jam unë shkaktari që ajo është vrarë dhe dua që këtë gjë ta thuash dhe un ja premtova në fakt pavarësisht se ai ka kryer një krim të rëndë, është duke shlyer dënimin, por motra nuk kishte asnjë faj dhe nuk kishte asnjë lidhje me çfarë po ndodhte dhe në këtë kuptim i thash patjetër unë do ta sqaroj dhe policia konfirmon që mes autorit të dyshuar Dan Hutra dhe viktimës nuk ka patur asnjëherë njohje më pashme, është thjesht konflikti brenda burgut që ka sjell këtë pasojë dhe sigurisht biseda jon ka qenë një bisedë
në shumë tension, një bisede që sigurisht unë kam patur të pamundur momentet e para ta besoj që mund të kishte ndodhur që njëti person mund të kishte kryer në një harp kaq të shkurtër kohor, të vrisë tri grave, lagose tri tjera, kështu që po do ta dëgjojmë atë pjesë, do të them pastaj çfarë. Një pjesë e cila dëshmon të gjithë këtë që sapo tregoi Klodi, pra mënyrën se si është rënë në gjurmët e autorit të vrasjes së fundit të kësaj sage vrasjes të ditës së sotme.